الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. حديث بوريرس që përmendëm për sabah, ndër të tjera profeti alayhi salatu wassalam thot as-siyamu junnah. Dhe agjërimi është mbrojë. Dhe agjërimi është mbrojë. Çfarë kuptimi ka agjërimi është mbrojë? Agjërimi është mbrojë nga gjunafet në këtë botë. Agjërimi është mbrojë për trupin nga sëmundjet. Agjërimi është mbrojë nga dënimi i Allahut në botën tjetër. Pra dobia e agjërimit që mbrojë e përfshin dhe ka efekt dhe rol për besimtarin si në këtë botë edhe në botën e përtejme në ahiret. Thotë profeti alayhi salatu wasalam, agjërimi është mbrojë. Mbrojë nga gjunahet. Mbrojë nga gjunahet. Kjo për faktin, si që vazhdojnë edhe hadithi më te, fe idha kane jomu, saumi ahadikum, fe la jerfut, wa la jeshab, wa insabahu ahadun, au qatelahu, fe liekun inimriun saim. Kur dikush në jo të jetë në ditën e ti të agjërimit, atëherë të mos thot fjalë të pahishme, dhe as të mos bërtas, apo të debatoj keqë, e nëse dikush e ofendon, apo tenton ta luftoj, le të thot, unë jam njëri që agjëroj. Ta thot dy herë, tha profeti alayhi salatu wassalam. Pra kjo pjesë në vazhdimësi të hadithit, në tregon neve se si agjërimi është mbrojë. Thot profeti alayhi salatu wassalam, kur dikush nga ju është me agjërim, atëherë çfarë, të mos thot fjalë pahishme, ta ruaj gjuhën e ti. Pra nuk agjëro ka vetëm stomaku, por agjëro ka edhe gjuha. Të mos thot fjalë të pahishme, të mos bërtas dhe e bërtitura pa dobi, është nga morale të këqija. Wa inna ankara al-aswat la sawtul hamir. Thot Allahu la të suar dhe nga zërat më të urryer është zëri i gomarit. Pra nuk është prej cilësisë besimtarit që bërtet. Nuk bërtiste profeti alayhi salatu wassalam. Por e ngrinte zërin aq sa ishte nevojshme për ta dëgjuar ata që kërkonte ai ta dëgjonin. Ata që kërkonte ta dëgjonin. Dhe as të mos dialogoj apo debatoj në mënyrë të keqe me të bërtiturat. Pra edhe nëse ka një çështje që gjatë agjërimit ai duhet të diskutojë me për të, atëherë çfarë? Me norma, me edukatë, pa që nevoja të ngrej zërin. Sepse zëri i lartë nuk është argument që ti je me të drejtën. Dhe nuk mund t'ja imponosh tjetrit të vërtetën me anë të zërit të fortë, por me anë të sqarimit, me anë të argumentit. E nëse dikush në ditën e tij të agjërimit pra, tenton e ofendon apo tenton ta luftoj, e ofendon, i drejtohet me fjalë pahishme dhe janë të shumta mënyrat se si mund të ofendohet dikush me anë të fjalëve. Apo përpiqet ta luftoj, pra edhe përpiqet edhe ta dhunoj fizikisht. Çfarë duhet bëj agjëruesi? E para gjë duhet bëj atë që thot profeti alayhi salatu wassalam. Të thot unë jam njëri që agjëroj dy herë. Pra përpara se i të reagojt, thot dhe këte, pse duhet të thot këte gjë, unë jam njëri që agjëroj? Thon djetarët, ja thot vetës se ti në ratë të parë. Pra kujdes se ti e me agjërim. Përpiqu që mos i kundërvijesh të keqes me të keqe, por edhe nëse të duhet të reagosh, të vetë mbrohesh, të mbash qëndrim, atëherë mos e te i kalo. Jo në mënyrën e gabuar. Në me fjalë pahishme, por zgjidh atë që është më e mira. Wala tasawil hasanatu wala sayyi'a. Nuk është e barabartë e mira me të keqen, thot Allahu i lartësuar. Idfa billati hiya ahsan. Shtyje, largoje të keqen me atë që është më e mira. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sepse në këtë rast çfarë? Ai me të cilin ti pat armiqsi,
do të shndrohet me mikun tënd më të mirë. Pra kur qoj të ty gjithmonë tolerant, zemër gjërësi, kur qoj të ty që nuk ja do të keqen, nuk kërkon të keqen ndaj ti, por përpiqesh t'jesh i dobishëm për të, atëherë do të reagoj, do të reflektoj. O me ju lëkaha illa ledhina sabaru, por nuk arrin të gjë vetëm sa ata që janë të durueshëm. O me ju lëkaha illa dhu hadhin adhim, dhe nuk arrin vetë sa ata që kanë një iman të madh, kanë besim të fort, kanë moral të lartë. Dhe e thot për herë të dytë, ja thot personit që tenton ta ofendoj apo ta dhunoj. Pa çfarë po bën? Unë jam në adhurimin e Zotit tim, jam duke adhuruar Zotin tim. Prandaj mos ndërhy. Mos ndërhy dhe mos tento të ma cënosh, të ma dëmtosh mua agjërimin, apo të më dëmtosh mua ndër të gjendja agjërimi që jam, ku trupi im është më i dobët se herët e tjera, forca im është më e dobët se herët e tjera, por dhe mendja ime, nuk është aq aktive, aq e shkathët, për shkak të agjërimit. Pra ja përkujton, dhe agjërimi e pengon njëri nga gjunahet. Pse? Sepse uria dhe etja e dobësojnë forcën e pëshore të njëriu. E dobësojnë dëshiren për të kryer gjunahe. Si që zinaja e të tjera. E dobësojnë. Ashtu si që dhe namazi e ndalon njëriun dhe gjunahat, inë në salet e të në hanil fahshaj e lëmunkër. Dhe të Allah i lartësuar, vërtet namazi ndalon nga veprat e pahishme, ndalon nga gjunahat, të mbën. Dhe kjo është mburoj e madhe, e dobishme për ty si besimtar, që agjërimi të mbën nga rëndjen e gjunahat, të rua. Por agjërimi është mburoj dhe për ty nga dënimi Allahut në botën tjetër. Pse? Sepse ti agjërove. E agjërove muajin e Ramazanit. E kreve këtë shtyllë të Islamit. Dhe inshallah do t'jesh prej atyre për të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i përmend në Kur'an dhe thonë ha umuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia kur i thot kulu wa shrabu hani'an bima asnaftum fil ayami al-khaliya. Do të thot atyre hani dhe pini për shkak të asaj që vepruat në ditët e mëparshme. Thot Mujahid nga mufesirin e djetarët e tefsirit Kur'anit, nxënësi Abdullah ibn Abbasit, tu bëhet fjalë për agjërimin. Thot, u thot xhenetlinëve, hani nga të mirat e xhenetit, pini nga begatitë e xhenetit, për shkak të asaj që vepruat, çfarë agjërimit që bëhet në dynja. Për shkak të agjërimit që bëhet ju në dynja, tani hani dhe pini nga mirësitë e xhenetit. Nuk ka më etje për besimtarin, për agjëruesin. Prandaj po vini re vëllezër, portat e xhenetit, secila portë ka emrin e një vepre të mirë, e një adhurimi, namazit, zakatit, xhihadit e tjerë. Porta e agjërimit nuk quhet porta e agjërimit, por quhet porta e Rejanit. Dhe fjala Rejan ka kuptimin e ngopjes pas etjes, pas shuarjes së etjes. Pra ata që do të hynë në këtë portë janë vetëm agjëruesit. Vetëm agjëruesit. Nderim për ta. Edhe kur të hynë në këtë portë, nuk do të kenë më etje kur. Sepse e përjetuan etje në dynja, në agjërimin e tyre. Dhe Zoti Bujar, atë të mirë të pakët, u akthen me të mira akoma dhe më të shumëta. Me të mira akoma dhe më të mëdha. Përdej, agjërimi është mburoj. Mburoj në dynja, mburoj në botën tjetër. E sonë në gjumënë, agjërimi është mburoj. Dhe ne lusim Allah me lartësuar që ta kryem të agjërim të Ramazanit në atë mënyrë që të jetë mburoj e vërtet për nësh, si në dynja, ashtu edhe në ahiret. O subhanak Allah me bihamdik, e shhadu an la ilahi lant, o stakferu ka të bëjlejkë.